păi tu una, la. Pa, păi tu Kosovo nuk mund, păi tu. Shumë e rëndësi kjo, sepse një javë më heret, unë isha në Shkup, bashkë me Zotin Ahmeti, nuk u takuam, por e pashë Zotin Ahmeti kishte zhvilluar një dark me përfaqësuesit edhe me liderët e Ballkanit perëndimor, ku ishte marrë pjesë edhe ku ishin këtë pjesë 7-8 minutës të fundit që e kemi si përmbydhje e politikës. Më intereson, a e keni diskutuar ndonjëherë, a ka ardhur Vučiçi të fletë me juve, a ka diskutuar se cili është problemi ndërmjet shqiptarëve edhe sërbëve, eventualisht a ka patur ndonjë shkëmbim të komunikimit apo ruhet të mos komunikojë me juve? Jo, për të qenë i sinqert me ju, sot unë kam bisedu për temat të nxehta me Vučiçin, Ramën e di që Zoti Kurti ka qenë. Edhe pa Zotin Kurti, bile edhe ma të nxehta kanë qenë me Vučiçin, pa Zotin Kurti, po konstruktive. Unë insistoj në pajtimin e shqiptarëve sërbë. E qëfar shef problemej? Problemi shes që shumë i vështirë është komunikimi Prishtinë-Beograd. Nuk duhet në nëshmuar marveshja e Ohrit, ku ju e kini përsilë me kujdes. Marveshja e Ohrit është Kosovë-Sërbi, nuk është Beograd-Prishtinë. E qo? Aty ka. Ka dalim që më? Ka... Po duket veç kjo ministri Kurti për i bishnon, ose për prolongon, zot jamë. Mungesa e komunikimit të përdiqëm, Prishtinë, Beograd, duke që është pengjes. O që farë probleme, me nëjë si mund zhjithet, përse mund zhjithet? Shumë qështje, unë duha t'i ndaj me opinionin. Nuk, aty benda që janë diskutuar, ka patur dhe shkëmbimet në nxehta? Kur të në qenë kështu gjithë? Edhe ka patur. Edhe ka patur. Edhe ka patur. A është mbajtur mirë Kurti? Mirë, ka mbrojt qëndrimet. Qëndrimin e ti apo të Kosovës? Pak me alegorie, pak me këshu. Qëndrimin e ti ose të Kosovës, kryeministë dhe Republikës Kosovës. Kryeministë dhe Republikës Kosovës, po jo gjithmonë imbron interesë të Republikës Kosovës. Kjo është qështje interpretimi. Kjo është qështje interpretimi, po. Po nëjse, në këtë fund, po. A më në të që japon amare, zotë një ametit, po insistoj, do mund, a me ndoni se nëse Kosova pa vojnë, ka qëtësur rajonin, në 2008, a me ndoni se një asuacion, pa kompetenca ekzekutive, jo shtetë në shtetë, e qëtëson Kosovë. E qëtëson. Po, e qërësojnë e këta. Shumë. Jo, po kjo korotivit, ashtë e interesat shtetit dhe të individit, Zoti Kurti pe i bishnon dhe nuk e konë dërmen me zbatu. Ta shkëtojnë që është që ju jetë më nëshë, luftojnë. Mëndërit. Këtë debatit zhvillohet në studion e politikës. Disa pyetje blitë, duke respektuar blitësin. Apo këthejt Nikola Gruevski në Maqedoni? Nikola Gruevski ka disa vepra. Nuk e di në proces nëse amnistohet, që aktualisht nuk besoj. Por nuk është pa përkrahës. Pa përkras nuk është? Nuk është pa përkras. A është faktore stabiliteti dhe destabiliteti? A mund tjetë? Nuk është mirë për Maqedoninë të ketë kryeministri në egzil. Këtë po e thua pak si një paralemrim, zë dhe Ahmeti? Jo, po them që për shtetin, kryeministri në egzil nuk është mirë. E tash duhet shifet... A mund tjetë aji garanti për ecin për para me të marveshën me Bulgarinë? Tash nuk e di... Që paka shumë e trason rrugën evropiane. Nuk e di se sa aja është... Nga pala tjetër e kam fjena. Nuk e di se sa është i gatshëm për këto marveshje, por unë them parimisht që një shtetë që e ka kryeministrin në egzil nuk është mirë. Zoti Ahmeti, a mund të krijohet një fronti përbashkët i subjekte politike shqiptare para zgjedhjeve në Maqedoni, nëse futemi tani, pra ta këtë BDI-n
po thuhet që jeni bashkë eventualisht edhe me zotin Sela, me subjektin politik. Sigurisht. Ka pak të lashe probleme taravari, por ndoshta edhe mund zgjidhen këto, mund të krijohet një lloj koalicioni për bashkë. Mendoj, ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë? Një ofertë e tillë është në tavolinë, e kam bërë unë si më i vjetri në politikë, të ndërtohet fronti evropian me gjitha subjektet. Tash për tash nuk kyçen ato që zbotuan. Apo të gjitha që se votuan dhe më dëshpëruan kryeministrin shqiptar, këta nuk i kyçen këtij fronti. Pra ju nuk pranoni ti. Rin ftesa për ta. Ata nuk i kyçen se ftesa është e hapur. Apo. Ata nuk i kyçen, janë deklaruar hapur. Me aleancën, me PDSH-n veç e kemi ndërtuar një. Por mbyllur me këto dy partitë tjera, gjithashtu jemi tu bisedu, edhe me aleancën jemi duke biseduar, beso që më në kësa jave do të përmbyllim si qashjet, dhe pse kam këtë motiv, mi bosh i parët transishëm, akoma kemi nevoj, ne të jemi transishëm, mandatit të bojnë transishëm, si për para komunitetin ndërkombëtar, ashtu edhe për para komunitetit politik të mbrenshëm. Dhe ne si shqiptar, duke u shpëndar në 5, 6, 7 subjekte, upim shumë mandate, upim. Dhe mund të transishëm në shtetë, ju në deklarota kështu patriotike. Në shtetë. Në plot kryeministit me koalicionet e mundshme tashme, mas 3 muive. Asgjë. Nuk preshtohet. Nuk preshtohet. Edhe kryeministër, jo vetëm për 100 ditë me mandat të plot. Asgjë nuk preshtohet. Asgjë nuk preshtohet. Do ketë asnjë vizje interesante në